BE-a ja ka jap rreth 2 miliard, të cilat janë ndihma drejt për drejt Kosovë, që një pjesë tyne rikthehen prapë përmes ekspertizës. Pra, që kjo është balancë, kjo është i pa drejt. Unë nuk po them sa marrim edhe me na jap. Puna është mos me pas shfrytëzim, se pa barazi në kuptimin, nuk mundon më shpërndata, se ata janë më shumë. Kështu që në këtë aspekt e kemi kritikën për BE-n. Ne dojmë një BE-n ndryshim mbrana BE-s dhe një BE-n ndryshim raport me ne. Na BE-n nuk mundna me ndryshu. Jo, o dëgjoj, nuk mundë shtia. O nuk mundë ndryshu raportin në sa në tregun. Po, a di pse e thash to? Me tregun apo? A di pse e thash to? A di pse e thash to? Se dalim te pika e dytë. Rajoni. Nuk ka shans më Kosova vet, Serbia vet, Bosnia vet, Shqipnia vet me pas ringjallje ekonomike. Nëse i kshyr problemet ekonomike, i kemi të ngjashme. Edhe thella. Kështu, cila është zgjidhja? Zgjidhja është një njohje e të drejtës tënde si subjekt i barabartë Kosova për ballë Serbisë, jo si Bosnisë që i ka bërë me bërë kufizime, ku Serbia thot të një, ty që ki drejtën e subjektivitetit të me vendosë, a do me shku në Maqedoninë, a me Shqipninë, a me najtë vetë, a me shku në BE, që e qelë rrugën të daloj me të tjere, se këta që thoi një e profundimtare, thoi me hekë Serbinë qafë. Ne themi me zgjidh problemi me Serbinë që mi anis bashkëpunimin me njëherë me të. Sepse është bashkëpunimi domosdoshëm dhe jetik. Jo veç me Serbin, po me krejt. Sepse Ballkani nuk ka shans më veç e veç me zgjidhje problemi. Ata që është pikë pa me a njësë për se të mishë një shëngeni Ballkanik? Problemi dy fesht. E para po njësë, po këtë marveshë politike. Pikë pa me a shëngeni Ballkanik, po thotë, cilë është? Aty po dalë. Minishë shëngeni ka dy probleme. E para po njësë ekonomia, po marveshë për politike. Është si kur 74 që dhe gjithë, veç emnin se ka. Letë janë gjithë si me emnin, qatë njohen e barabartë, jo njohen formale shtetit, po subjektivitetit barabartë. Dë, qëfar do mardhani ekonomikë në rajon, si kur së dhe mbej, nëse nuk e regulon me mekanizma tendensën për shfrydzim, do të rritet hegemonia e njërit për shtetit për balë tjerë dhe hërët avon do të plasin shërët. Pra, duhet me pas regulime ekonomike, jo vishë tregu i lirë. Po. Se tregu i lirë bjen ajë që ma i fort, i dominant tjertë. Në ajë që është ma i fort... Ma të fuqishme, po është një farë shpërndare. Për shumë, kërë njës beja në thelbë, është njës me përvesh që liku në mirujt, ma dhonë, është njës me thelbin e solidaritetit. Po. Ku shtetet e kanë da dhe i kanë da këtë mirën për shtetet ma ona. Në që kanë qenë projekt ekonomik, fillimisht, apo? Ka qenë projekt ekonomik, po kanë qenë solidar. Nuk ka qenë ego. Kjo është logika dhe pse po insistojnë ekonomia dhe... Kështu që unë besoj që këtu pozicionet që unë për i shprehe, të PSD-s janë pozicionet të cilat të kryojnë politika programore për ballë edhe qeverisë aktuale, po dhe partive tjera opozitare. Unë besoj që LDK duhet me kuptu që procesi privatizimin në Kosovë, si ideologi, ka pru dështim ekonomik. Pa reflektu në këtë pikë, dhe me jap shpjegim tjetër dhe djatë, unë nuk besoj, po pa reflektu në këtë pikë, pa reflektu se aspekti eurofil dhe aspekti nënshtrimit pa kusht ndaj ndërkombëtarëve për çfarë do marrëveshje dhe jo funksionale, nuk po thonë veç tradhi, po dhe jo funksionale, e ka bërë dëm Kosovës në ecjen përpara. Po rreth punë të dyja, këtë në rënëmin. Ata s'kanë dilemë që privatizimi duhet me ndodhë, ata, ose s'po ku abdigji, ku po thojmë, drejt për drejt. Nuk kanë mundur atë me ndodhë, privatizimi u krytë ashtë. Jo, ka... Qështë jashtë ka me nëndë për ekonomi. Ka disa ndërmarje që nuk jenë privatizu ende, për të këja trepqa, ka keku... Pytjare është, o, pytjare... Abdigji ku thëtë korupcioni... Qka me nojnë partit politike për raportin trektar mes Kosovës dhe BE-s? Se ky është i vetmi raport tretor. Nuk mendojnë asgjë deri tash. Kur gjë s'ka thonë kërkush. Po si s'menoj shpektati nuk jetu menu për problemin kryesor ekonomisë vendit. Po e qartë. Kushdo që merret me ekonomi, se janë e parë që e kshyr raportin tregtar. Çka po shet, çka po blen, ku i pishet, kush i blen. Mbi 50% nëse zgaboj të konsumit të tregtar. Po të konsumin Kosovë na e morën PB. Diskursi i krijuar. Ti freshëm kjo punë. Ti thu ta harroj kët problem, ti bjen që si e thon kur gjë. Po është diskursi vetëm i krijuar gjatë kësaj kohe, është që na jemi nuk kemi ekonomi edhe varemi prej diasporës. Kjo ka mbizotnu, dhe me thonë, kërkush natyrisht fletë për ekonomi, se ideja hegemonia e prodhume në këtë vend është që na varemi prej diasporës. Jo, veç është folë për ekonomi. Është folë prej vitit që ardhë në mikun Kosovë. Qardhë ishti kur shuna varemi... Teza zhvillimit ekonomik ka qenë ekonomia tregut pa kontrol dhe privatizimi çdo gjëja publike. Ka qenë, kjo është kjo folën strategji. Kjo është folën për ekonomi. Definimi i pronës ishte me rëndësi etike, Dardan. Tash ka ushtu ndodhur. Definimi i pronës ka qenë me rëndësi etike. Tjetër gjë është a dha rezultat ajo privatizimi. Po nuk
privatizimi i Kosovës ka qenë kriminal. Marrje fuqie ju kujtohet e pat kundërshtu në mënyrë të papërshtshme këtë proces në atë kohë. Po, privatizimi i Kosovës ka qenë kriminal. Po, domethënë ajo dihet. Elementet e kriminalitetit besoj që i merret prokuroria, nëse merret ajo. Privatizimi i Kosovës merret si rast, çu është shkatrua ekonomia në një vend. Se shkatrim ka pas Kosovë edhe gjatë 90-ave, gjatë pushtimit, po jo gjithçka është shkatrur, se na kemi mendu. Serbia ka pretenduar që ka tapi mbi pronat Kosovë. Po nuk është bë privatizimi për çështjen e saksisë pronës. Po, jo nuk është bë. Nuk është bë. Është bë para së gjithash si pikpamje ideologjike, të cilët kanë besuar që përmes rrugës së tillë, duke privatizuar çdo gjë publike, edhe duke privatizuar në këtë mënyrë në veçanti, kjo prodhon zhvillim. Në rrugës sipër kanë thonë i zgjidhim edhe disa probleme tjera që janë çështja të prona. Po s'ka qenë kjo piknisja. Kanë menduar edhe me shkatru sistemin socialist që ka ekzistuar përpara, se ai ka modele ka modele të ndryshme për me shku prej socializmit të gabuar në një shoqëri zhvilluar të mirëqenies. Mi po mendoj që me BE-n nuk ka vetëm ekonomik. Ajo pajtona që ekonomik është bilanci i tillë. Po është e vërtet, por na kemi probleme politike me BE-n. Pse BE-ja për shkak të mohimit të shtetësisë së Kosovës. Edhe kjo probleme mandej e reflektor edhe në ekonomi. Shikoj tash, na kena një marrëveshje për tregtit lirë shkurtimisht më sa. Marrëveshja më e palogjikshme që është bë, është sepse nuk mundeshim me pas tregtit lirë kur nuk i liberalizim vizave. Kjo është nonsens politike dhe ekonomik. Po duket ekonomik. Pa tatime në BE. Por amo nuk mund ti nuk i çakolim të lirë të njerëzve, do të thonë, ki çakolim. Amo kjo pa drejtësi vetë disa. Po, edhe Shqipëria. Po e di që të ndora, po edhe Shqipëria. Edhe Serbia, edhe Maqedonia, edhe Bosnia kanë liberalizim viza. Po ata kanë shumë. BE-ja i njeh të gjitha këto në blok. Problemet ekonomike nuk dallojnë me Kosovën. Jo, por kjo është një problem ekonomik. Rajoni i vizave është edhe reflektive. Jo, vetëm është më i madh ekonomia mas në ekzistencë. Son po them i kem shtetet për rast që i njeh BE-ja. Shiko. E kanë liberalizimin e vizave. Po problemin e ka, madje i kemi edhe shtetet brenda BE-s, si Kroacia, tash, që ka një pjesë të madhe të problemeve. Kroacia